Moti vjen tek ju nga lëngu I frutave Belta. Përshëndetje shikues të Report Televizion, jemi bashkë sot për të njohur me parashikimin e Motit për datë 16 dhe 17 korrik. Duke qenë se do të kemi temperaturat e larta dhe mot me diell, kryesisht në zonat perëndimore, është koha perfekte që ta shijojmë këtë fundjavë në zonat bregdetare. Temperaturat e ajrit do të luhasin vlera ditore nga 13 gradë Celsius deri në 19 gradë Celsius gjatë orëve të paradites. Ndërsa gjatë mesditës do të luhasin vlera ditore nga 34 gradë Celsius deri në 37 gradë Celsius. Era do të fryjë mesatare me shpejtësi 7 metër për sekond nga drejtimi jug perëndimor. Ndërsa në brigjet e tarë do të krijohet dallgëzim 2 ball. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Vendi ynë do të parashitet me kthjellime kryesisht në zonat perëndimore. Ndërsa në zonat malore, si dhe ato juglindore, do të kemi vranësira mesatare. Temperaturat e ajrit do të luhasin vlera ditore nga 14 gradë Celsius deri në 20 gradë Celsius gjatë orëve të paradites. Ndërsa gjatë mesditës do të luhasin vlera ditore nga 34 gradë Celsius deri në 39 gradë Celsius. Era do të fryjë me shpejtësi 8 deri në 15 metër për sekond. Nga drejtimi veri perëndimor. Ndërsa në brigjet e tarë do të krijohet dallgëzim 3 deri në 4 ball. Tani do të njihemi me parashikimin e Motit për rajonin dhe Europën. Skandinavia, si dhe ishujt britanik, do të parashitet me vranësira dhe rreshje shiu. Ndryshe do të jetë situata në Europën perëndimore, ku do të ndikohemi nga nxehti afrikan duke sjellë mot me diell dhe temperatura të larta. Ky ishte parashikimi I Motit për sot. Faleminderit dhe mirëdëgjofshim. Moti erdhi tek ju nga lëngu I frutave Belta.